الغيوم وضوء القمر مع الله عند هزيم الرعود. بسم الله جل شانه چكا سيل چكا بيان بيان ني مسلمان ka shkuën kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe ka thonë ja Rasulullah o i dërguar e Allahut ka thonë kallëzom diçka ka thonë që mas teje mos të kom nevoj kërkon me vetë ka thonë kul la ilaha illallah thumma istaqim ka thonë thuaj la ilaha illallah ka thonë nuk ka zot tjetër përveç Allahut edhe të qëndron ato atën sikur një herë që ulë dikush edhe rën çafë ka thonë thuaj la ilaha illallah edhe të qëndro që çashtu është çush po thuash. Atëherë, çka nën kuptuar? Do më thonë, në qovë se e beson Allahën Gjeleshanu, edhe që ndërën ato, çka duhet me bo? Atëherë, duhet mi besue edhe mi praktiku 5 pika tjera cilat vinë. E para është namazi, e dyta është agjerimi, zekati, haji, dhe thonë, jenë 5 pikat e islamit këto. Që me njëherë, si ti besojsh këto pikat, 6 pikat e besimit timonit, vjen atëherë që do të mi praktikue. Qka? Me njëherë do të mi shpiletu. A, ta shka ka thonë Allah i Gjeleshanu? Allah i Gjeleshanu ka thonë, aqimu s-salah, wa atu zeka, falë në namazin edhe jep në zeqatin. 5 kohët e namazit janë obligim për gjdo moshkull edhe femen që hynë moshën madhore. Dhe me thonë, si të hynë kohën e pubertitetit, është obligim. Dhe me thonë, namazi nuk është obligim vetëm për njerin që është abnormal. Dhe me thonë, këto dy grupe njerëzve, për ndryshe, për namaz, kur far arsye nuk ka. Edhe njerin që është që smunët mërajt kom, falët ullën, smunët ullën, munët shtrat, që pëse smunët hisë shtrat, atërën krahën, shpinë, barkë, që është i vjenë, mirë po me isharet, me përmendë Allahin subhanahu wa ta'ala. Dhe me thonë, e kur u ba namazi? Kur u ba namazi obligim? Namazi u ba obligim natën e Mi'rajit, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shku në qiell te Allahu subhanahu wa ta'ala, kur e kanë marrë melekët, dhe me thonë meleku, Gjibril alaihi salam, e ka marrë prej Mekës, e kanë quë në Mesjidi Aksa. Meka është në Arabi Saudite, Mesjidi Aksa është në Palestinë. Prej atyhit e ka qunë qilë, e ka qua me shka, me një borak, një kafsh e ka e me një borak. Ajo kafsh as nuk është kali, as gomar, as mushk. Dishka në mes këtune tri kafshve me kra, shpejtësia ati borakot është që shesyni largë. Në thonë qa shpejt, edhe më renda një periudet saktu me kohore, prej Mekës, prej mes dhe aksas në qilë, edhe prapë, për mbrapa edhe e ka përruhe Mekë edhe ka hyrë me ra me flenë. Qëfar përqie ka Allah subhanahu wa ta'ala. A vetëm Mekë e Medine i ka 500 km. A dhe më thonë me dalti pej Mekës për me shku du të me ka përqie Kerejt, Arabin Saudite, du të me dalë një Jordani edhe du të me dalë në Palestinë, gati me ardhë në Evropë. Te Adriatiku gati, te Mesdheju atje du të me ardhë, ju e dini ku është Palestina. Arabia Saudite është këtë në fund atje. Më thonë gjiri për se e mrenda një periudhe kohore caktume i ka bo kredit të ullëthime. Dhe më thonë në qatë natë është bo obligim namazje për gjdo musliman dhe muslimane. Dhe më thonë është obligim namazje. Agjerimi është obligim gjithashtu për gjdo musliman dhe muslimane. Mirë po të agjerimi kemi një lehtësim pak më ndryshe. Për shembull, që ose është njëri nudhe rrugëtar, do me thonë mësafer, që fëse është rruga e gjatë, mundet me e prish. Me thonë për namaz, s'ka kur farë arsye, edhe që je mësafer. Në që fëse je i smut, mund është mësme e gjeru. Me thonë, Allah subhanahu wa ta'ala, a është që është dokumentohet, fjala Allah i Gjeleshanuhu, ku thëtë në Koran, surën Bekara, ajeti fundit, la ju kellifu Allahu nefsen illa u saha. Thëtë, asë një shpirt, thëtë nuk e kemi ngarku me atë që ka smunet me që. Ashe, Allah subhanahu wa ta'ala na të regon, më thonë, asë një shpirt nuk e ka ngarku Allah i Gjeleshanu me ato që ka smunët me qurë. Ashe, Allah subhanahu wa ta'ala e din sa është robi vetë i furë, si kur kjerë që del pej fabrikës,
Abun ata i me ngre buldozherën, atë bagerën, se shkatërrua ata. Allah subhanahu wa ta'ala qashtu e din që nasë munu me fliturua. Dhe thonë, Allah subhanahu wa ta'ala me fjallë tjera, e din krijesa e vetë sa mundet me bartë, qëfar punë mundet me kry, qëfar obligimi. Edhe, atëherë, në këtë muaj, dhe me thonë, Allah subhanahu wa ta'ala në këtë muaj që jemi, muaj në Ramazanit, Allah subhanahu wa ta'ala, qka e ka shpallë Kur'anin. Shehru Ramadhan el-Nadhi, unzile fihi l-Quran, muaj në Ramazanit, muaj Ramazanit është muaj në cilin ka fillu më zbrit Kur'ani, u dhellin nas, u bejjinat, është, dhe me thonë, qka? U dhëzim për njëzët, u bejjinat il minel huda, u el furqan, dhe thonë, u bejjinat, ka argumente qarta, dhe thonë, për kanë, për njëzët gjithësysh, pse? Që njëri mu bin, Allah subhanahu wa ta'ala, e ka që Kur'anin 114 sure, 6600 e kusur ajete, spjegim ma spjegimi. Pse? Vetëm e vetëm njeri të bindet në Allahën subhanahu wa ta'ala edhe të praktikon. E ta shdo do mundal, do më thonë, të agjerimi, të mujë Ramazanit, për mësë me shku ma tutje, më thonë me spjegu pak ma gjë. Mujë Ramazanit është më shirë për njerëzit. Dohet me ditë këta njerëzit, se nuk është mundim që ja këpu, do më thonë, ushqimin e jakput shumë qefe kënësi që i ka. Pse njere kur e ka ndo një problem, për shembull ai i cili është në burg, ose ai për shembull i cili s'ka, thjesht është i varfër, ka skamje, po mund me qëndruaj që si ka ato. A? Pse s'ka thjesht edhe në burg tutur për shembull prej atje që e rrehen ata. A Allah subhanahu wa ta'ala që ta ka qitë obligim, s'mun është një me azhëru, Allah i t'ka kriju, ta ka qitë kusht. Për me konë muslimën qështë dohet, do të me agjeru mujnë e Ramazanit. Pse? Ajo është përblim për ty. Në më thonë për ato që din. Allah subhanahu wa ta'ala për Ramazanin, thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që Allah gjellëshanuhu për atë muslimën e cilë agjeren mujnë e Ramazanit, pa kur farë logarije, ka me shpërblim. Ne edhim për shembul për namaz, në qëpë se falësh shpe e kibish një seva, pe ke kry, qëpë se shkon gjami, i ki 25. A përshë në apedim për disa ibadete. Mirë po për agjerim, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allah e ka me shpërbli pa kur farë logarije, pa kur farë hesape. Shku me shku në bank me thonë, që banka e jote është merë qka dush, le qka dush. Me thonë, për agjerim, ka shpërblim special të shka. Andaj, duhet qka me qëndru në ato. Edhe plus, në këtë muaj e kemi, si dhe më stash, këto 10 ditë të fundit, e kemi natën e Lejletul Qadri. Ku thotë Allah subhanahu wa ta'ala, Lejletul Qadri, khairun min elfi shahr. Nata e mujtë Ramazan, e mujtë Ramazanit, është me vlefshme, nata e Lejletul Qadri, që është në Ramazan, është me vlefshme, se sa 1000 muaj. Vish një natë, Lejletul Qadri, nata e Qadri, që është në Ramazan, dhe ditë e fundit të Ramazanit, është me vlefshme nëse 1000 muaj. Do më thonë se 80 e kusur vjetë, 1000 muaj, 80 e kusur vjetë bëjmë. Kush për jetën sot 80 vjetë? A përshë, veç më rejnë në një natë, që ka mundët me arritë se vopë, sa një njeri me jetu 80 e kusur vjetë. A përshë, që fare rahmeti ka Allah e Gjereshanu? E atë natë, do më thonë, njeri duhet, qka? Shumë milon, qka? Ka pak gojes. E me përmendë Allah e sa ma shumë, me lezue, me bëj bade. Si do mësë qatë natë? E kur është nata e Lejletul Qadrit? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith, thot nata e Lejletul Qadrit është në 10 ditë e fundit të Ramazanit. Do të thonë 10 ditë e fundit. Është natët ose ditët tek që janë 21, 23, 25, 27 edhe 29. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam natën e Lejletul Qadrit lypnen qitur ne. Po në 10 ditë e fundit. Mirë po në tek çka janë? Tek. 21, 23, 25, 27, 29. Dhe më thonë, qito net, qka? Kur njëri e qëllën atë moment, kur hapën dyrët e qëllit, zbresin me lajke në tokë, Allah subhanahu wa ta'ala i pranën lukëtje. E qka lypin me lajke në tokë, që vinë në tokë? Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qatë shumë vinë me lajke në tokë, natën e Lejletul Qadrit, thotë që, wallahi, majën e gjilpanës nuk i ku me ngullë.
natën e Lejletul Kadrit. Qaq shumë që vinë me lajke, thot gjilpanën, majën e gjilpanës nuk e thot, ku me qitë. Shtrohet pytja, qka bëjnë me lajket në to? Me lajket vinë edhe bëjnë doa për musliman. Ata që kanë agjeru, ata që japin sadakatul fitrën, ata që japin edhe zekatin, ata që japin edhe përveç këtyne sadak, ta afërmit do një fukaraje, do një muslimani, edhe pse nuk e nxe, mirë po që është musliman, se sadaka nuk japet qafirit. Dhe thonë, mirë po muslimanit, atër ato lutën për ato, që Allah i Gjeleshanu mi apranue, më thonë, atë gjerimin, mi thonë bereqet që e ka ndodë, më thonë, atë zekat, atë sadakatul fitrë, atë sadak që e ka ndodë për i gjepet dhe, më thonë, emër të Allah i Gjeleshanu, ato me lajke lutën për që ata musliman. Po ashtu, ata musliman që nuk kanë agjeru edhe nuk jepin për hirë të Allah i Gjeleshanu hu, ata i malkuin. Pse? Ata cilët kanë posë mësi e nuk agjeruin, ata cilët kanë posë pasunime dhonë, nuk kanë jep, më thonë, edhe për ata, dhe më thonë, lutën, po lutën pak më ndryshe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur është fjala të Ramazanit, të agjerimit, thot në ditën e gjykimit, thot Kurani edhe agjerimi do të jenë shefaqji, dhe më thonë, ndërmjetës do të jenë, në mes Allahut edhe robe. Agjerimi do të fletë edhe do të thotë, o Allah, fale, më shiroje se ky është një personi cili ka agjerua. Edhe Kurani do të flet, edhe do të thot, o Allah, falë më shiroje, se kjo është një person që e ka lexu Kuranin. Më thonë, e qka bashkë në këtë muj? Më thonë, Kurani ka zbrit muj në Ramazanit, e në Ramazan agjerohet. A pështë qëfar shpërblimi ka? Pre Allah subhanahu wa ta'ala. Kështu që nasi musliman duhet me dit qëllimin të gjithë njerëzit. Mirë po, kur është fjala të musliman, që shumica e muslimanëve nuk e din qëllimin, do të me dit qëllimin pse kemi ardhur këtë jetë. Si ku një njerit që shkon punë, atje shefi nuk e lën, me qitë kamën mi kamë, se për me qitë kamën mi kamë, a i veti ta kanë atina, mu ullë edhe mi këshyur punëtor ka punoj. Po shka, punëtori do të me punoj. Edhe qëllimi i ardhjes tonë këtë jetë, është me madhnu Allahin Gjeleshanu, me u falë, me agjerue, pasuni që të ka dhonë Allahin Gjeleshanu hu, me dhonë, qëpse ki mundësi me shku në qabe me vizitu shtëpina Allahin Gjeleshanu, Bejtullahin. Me thonë, e shumë obligime tjera mirë po farëzët kërësore qëto që janë.